Kadri Maliçi, prekaz. Sa vjeçari e ndërëm? 88. Me shëndet, qysh për një vetën? Dejti ku, mirë, mirë. Pse po thu dejti ku, ku për të dhemë? Dhim, nuk kam veç pleshnije ka bot vetën. Tregam, qka bën gjatë ditës, me qa po mirësh, apo del na ikona, apo shko na ikona? Valoj, po dalëm ka herallë. Qysh për qënë ditën? Me televizor ma shumë të... Qka po thë televizore? Mirë, mirë, alhamdulillah. Alhamdulillah, mirë, si e qoj zotit fortin e nashleroj, e tash mirë, pe qojmi mirë, rahat, të natë mirë atë pojgjinin, alhamdulillah. Jetë e mirë është tash? Jetë e mirë. Po të rëgëm kërë e konë të irinë, atë ko qysh ka qenë jetë atëherë? Vëllohi, u konë me zërpe, shumë, edhe u konë me hasëm gjithë të në bozi e mazi. E tash me krasu me atëherën. Tash e kena liri? Liri. Stu të më prej kërkona? Asë nuk o farzullume, asë elhamdëllullah, mirë. Me i dare mirë, s'ka shpisi nuk e ka një rrëgë. Pak që të partitë si po anër me veti, si qëtë valohi bëllë. Po leja ta, heq më su merë me ta. Po s'po kam qore po morë. A po gëzosh që e ke taku, që e ke zatit këtë ditë, që është liri, që jënë kushtet matë mirë atash? Valoj, po. Po atëherë të rëgëm, kër e konë të fëmi, sa antarë të familjes kini qenë? Kimi qenë në tëtë. Baba, nona, edhe? Katër lazër, një motër, pesë. Vesh një motër e kini po? Vesh një motër. Të rëgëm, qysh kini mbjetu atëherë, baba, qa ka punu, ose qysh kini mbjetu si familje? Poj, me bujtësi, me bujtë kalamajt, bujtë eltë, speca tërshi, dorda tërshi, ashaft kumlave, dordave. Edhe jini konë të lumë tërë? Po, dhe i diku po. Të rëgëm baktia, këni majtë ljëpë dhe dhijat? Këmi majtë, valla, ka herë dhe dhijë, ka herë dhe bolica, vesh ljëpë edhe në ma shumë ti. Por i dore që ashtu. E si thmi të rëgëm, a ke dollë mirujt dhe anaj, a konë që bana ju? Po, po, me lope, me dhene, ju më shkua, e dikur të rëshi me punë, ju më shkua pej prekazin këqeq, me përnuë. Qka ke përnu për herë të parë? Për herë të parë, grapek, rami sa dhe këtë sërke grapek, dërtim të ari, tanë që Ratko Mitrovic o tërke një firmë që e disë ka asfaltin për Prishtinë. Mitrovic në qeqë ku përnuar një dy mujë, tanë që më thërën më shtarë. Kërëjë vështrinë? E shko vështarë, e lash punën, tanë që shko vështarë. Tani, kër u këtheve për vështrisë? Kër u këtheve për vështrisë. Shkova në punë në Beligradë. E këmë pas kryo një farkurse për traktorist Mitrovic. Shkova në Beligradë punë, punova e i mujtet. I thash një shefi, a keni një traktora, një masina. Më ma thonë se e kam të kryo me për traktorist. Tha, pej njësri, tha jenë që të masinë betonjerkë. Kimi qyrë që të... Macina që të... Macina dhe vraboca, dhe sita të zalit e mjëqyre. Sa punova atje në Beograd? Një verë. Një verë? Një verë. Ljarkë familjes, ljarkë krejtë? Ljarkë familjes. O mërzit që atje kur ki? Tanë që ma se mora vendimin si mashinist në pronë verë hinë në Kosovë dërshërisë. Ndërtim të ari, tërshima se kërë vendimin edhe këtu më pranuan si mashinist. Sa punove këtu në Kosovë?
Ko përnu 34 vjetë. Dhe e dolin penzion, apo? Dhe e dolin penzion. Të regëm kur dolin penzion, a mërzite? Jo. Pse? Pse, isha dhe kam qëtër para lufte, këtë luftës mu paguës, paguëshin, e dolin penzion. A këni festu atër penzionin? A o festojke? Po, pak po. Mu më lidhë ata kolegë të bashke me festu që e dojnë penzion. Imi kanë shrepë atërë. Ishë ku ha luft, asë nuk u përnoj, asë imi kanë shkepë, vëqë dojnë penzion. Ka 40 morka, i bashkë mas pari. E ka luft më qështë. E tash, sa është e mjaftush me penzioni për një më shumë? Apo dolin që ato pare të penzionet? Dolin, dolin, dhe i dikun dolin. Apo shkon mi marrë vetë? Po. Apo delin qytet heqë? Po, po dolin. A ki shoke dhe jashta kësoj shpijet? Po, po. Ka shoke, meqe, se bepa, për s'ke në raj, e dolin, zatretu me ta. Ta shje këtu me bashorten? Po. Apo moni mu për kujdes për njëni tjetërin? Po, po. A ma shumë ti, a bashurtja po kujdeset për... Ka herë unë, ka herë kjo. Cëli jeni maj forti, a bashurtja? Vëlla, ka herë unë, ka herë kjo. Qyshe ke kalu gjatë gjithë kësa jetë me bashurtën? Mirë, mirë. A të ka ngu? Po. A ma shumë të ka ngu në tri, a në pleshni? Jo, vëlla, në tri pak bashurtë. Të regëm, kush ta ka gjithë bashurtën? Atër, a kanë qenë me mësit, apo e ke gjithë vetë? Ja, dhe me mësit, se vetë nuk u mirë. Nuk është mirë? Ja. E tash, a mirë që pijojnë vetë? Po i mirë, veç, pak, po dolin dhe spira ma shumë. E pëse nuk pe kalojnë mirë tash me zvekin? Kaj, kërë dhe. E, kjo demokracia... Liria, drejta të barabarë të për koshën për dalin spira. Sa vjet i ke pas kër je feju? E, mon men. 25 vjet mu feju. Valla, thuje po. Ashtë mosha ideale, qaj mosha me mirë mu martu 25, 26, se cila mosha është me mirë mu martu? 25 vjetë mas mirë. Për një mashkëll? Për një mashkëll. E për qika? Ka 20 vjetë. Sa vjetë e ke morë, sa është pa mas të jemë nusja, bashurtja? Oshtë një 7-8 vjetë a dhe të zdi. Edhe a ju ka pengu në erë kjo diferenca? Ja. Edhe me mësit e ke gjitë. Po. Të regëm e ke po bashurtën erë para si mu martu? Edhe ku po kërvarë. Vesh kërvarë të shumë? Po, kërvarë. Ma herët se ke po? Jo, shumë ka vijë me po. A kështë e dëshirë me po këmë për mërë mërë nuse? Ndisha pak. A e pas ke një pak? Pak, mas fjallëve ndisha. A dhe ile që atë dhëshin, ata këshin, ata livdojshin? Jo, ma livdojshin. Edhe ty të bëjke zemra ma. Po. Kure pe për e të porë që shtu dëk? Mirë. E mirë ishkona? Mirë. A e këshin reqë mirë? Mirë. Të regëm a bun e darsëm. Po, valla. A konë dorës mja modha, tërë, që shka qërë? Po, mirë konë. Të rëgëm, sot ditë kanë zgjota tërë dorës matë? Po, një të këtër ditë, po. A ma mirë kanë qenë dorës matë atërë atër që pibujnë për restoranta? Ja, loj, atërë ma mirë konë, pro edhe tash nuk o keqë veç atërë ma mirë konë. A shkuve me morë nusën të a ju? Jo, se zgodojshë. Nuk të kanë lëna? Ja. Të regëm kër shkove të familje e bashurdës për herë të parë, që shkallove? Po e mirë, veç dhe farë... Lujna? Dhe farë lujnës, i lëkon ka pak dhe farë hajgarës. Jo dhe për druja. A i ke ditë këto lujnë atë? Po. Edhe... A i që po shkoj, të isha, po nuk shkoj, isha veç. Alis se po shkoj. A ka pas atëherë, a ka ndodhë dhënur që janë i dhënu për e qëty në lojnë? Edhe si në shku më kërë të veqë? Valaj, ja, rralë, se i kanë ditë, i kanë ditë atë hajgarë, i kanë ditë e...
Nu ca ndodhë, mu prish dhe qka. A ke shku shpesh me nejte meç? Po, si një fardore. Atër edhe kanë bujtë mdoket të meçt? Po, valla. Se s'kemi muj me shku kome, më kësë kome. S'ka pas kjerë? Kjerë s'ka pas. Veç ka pas atër vene, mësafer, u konë lezeti, maj mirë, kanë pas ku. E tash, pëse s'pedojnë njëni tjetrin, pëse nuk përshkojnë me nejti njëni? Nuk po kanë nje, tonë zonën. Dikush puna, dikush shkolla, dikush... Edhe këtë njerë ka 2-3 i kanë pas tash 1-2-3 rolë që i kanë. Po, cila është me mirë, me pas shumë thmija, me pas ma pak? Për dishka është ma mirë shumë, për dishka ma mirë ma pak e... Se ka herë 10 piki për më fëndë vetë për jetë. Po, valla. Vesh, alhamdulillah, që në shlere zoti e në për një muë në Evropë, Amerika, me i dorë, me rrugë, me shpia, me kërë, me kretë mirë, mirë është puna. Tërgëm që sa këni ardhë këtu në shpinë e pleqëve? Valla që ja 2 vjetë po. Edhe që shpo kalani këtë? Mirë, mirë. Para se marë këtu, këni nejtë në shpi bashkë me bashkëshorten? Po. A shkani të shpia tash? Ja, këm hi e këshpin e tokën e s'ka më kërë gjatë, ja vish me përqef me shku me nej të vlau e të një pa të shkaj. Kona ja dhe shpin e dhe tokën? E këm shqit vlau të një pave. Edhe vendose me ardhë këta? Vendose me ardhë këta. Këto keni shëqni, a ki shok këto me dalë, me bollaf, me ta po, me nejtë? Po, po. Mi qa halët me njani tjetë? Po, po. Mua bet e laf me bashkëshorte, me pina i qaj, ana i kafe. Kalëzë, ma i ke qit në herë kafe ose qaj nusës bashkëshorte? Ola i kom qit njaj muj, dhe se u konë pej kome, e pa të bo operacion, e kom qit kafe, qaj, e vesh ma bëjke me gjesh qatë të merë, qatë të lesh. E ma herët, kur si ke qit kafe, qaj? Valla, thuje, ja. Kur një konë të rja, i ke qit në herë? Qaja, kafe, a? Jo, shfarë. Pse? Pse, kjo ka pas ma nga, e unë s'këm pas ko, ju orë pe i punë me përshu, se jo me bëjë zbete, kjo gjithë ditën ka najtë, ka po, pas e po. Po të regëm, a është mirë tash që pini mojnë burat grave? Po se, dytë po janë në përpuna, dytë po përnojnë edhe shpeja dhe në puna. Të regëm, a din me përgadit në i senë? A ke përgatit në hanë? Po, me do bukën e mishin e di me do. A me maru, ja? Jo, me maru ashtu, si ja le lej. Të regëm, atë ka morë molli për na i kënë me pom? Po, më ka morë molli, veç po shkojmi. Po, na lejojnë me shkuë, ku po dojmi, po mundu me shkuë, po janë mundësit e mirështë. Kënë kishe pas qef me përshëndit për mes kamerës? Vlonë, gruën. Edhe gruën për përshëndit? Edhe gruën për përshëndit. Inshallah jeni din fund tjetës bashkë. Inshallah, falem njerës. Unë të falenderoj shumë aqë për kuën edhe që më treguve për jetën ta. Falem njerës edhe për juve. Falem njerës edhe për juve.